Ma që na shqetësojnë edhe neve vetë, si qytetarë të thjesht të Republikës Kosovës, kështu që kushtimisht e kemi gjendje sa momentale. E dim që ka na shqetëson edhe vetë. Filmi kemi jetën edhe... shdo ditë prej se ma arisi ndodhi nga gjitha sferat politike, ekonomike, kështu që kreativitetin e kena on top. A ndjekim kronikën bashkë? E ndjekim pa tjetër kronikën. Çfarë këshille mendon se ka nevojë të rit me u dhon? Të rit në Kosovë. Po, fiu ka nevojë për shkollimin me pas. Pa shkollim s'ka kur gjë. Duhet me punu me jo me çuvenin tant, se si ta shojmë këta me zi spritin, se jo mboj kal, asi. Mendon që shkollimi edhe me najt në vendin tonë janë ato shtyllat kryesore për të rit në Kosovë. Normal si ta shojmë na shpëtë dy në plesë. Plesëve s'ka kur gjë. Se që normal e është e punë. Të rritë e Kosovës... Parë këshile jam këshedon ti? Po, ta se ngojnë këshilat e prend vetë vete, shka mëj me dhe onë diku këshen. Po, qka me ndonë se ka nevoj me përmirësu di shka? Po, shumë përmirësuohen se shka në pare, shka përmirësuohen të këshile, të rritë gjithë ditën e lumë me rrugëve, s'ka një dinojë, e ti që ashtu. Me pas të ndardin përmirësuohen vetë, e ka një jashtë ardardin, s'ka kush që i nëllë, kush s'ka që i nëllë, me standardin. Ku po mendon se është problemi? Ku? Të zëtë i shpisë. Të nënë ka të në zëtë i shpisë, ku nuk mu i kemi përthekua të obligimet, ja lënë që të fa zëtë i shpisë, po këtë janë po shumë zëtë i shpisë, për dhe kështë e kënë. Isha Allah, të rritë, mësojnë, e gjojë, e zjedhin problemin vetë, se më spresin për një prezë, se s'ke mundësi. E këshile me konë me mësu ma mirë. Shkollimin? Me mësu ma mirë edhe ashe i shala po hëtë punë. E si kënë për jesin vend vetë. Kënë për shtetin e vetë. A të karozë zakonisht një pave apo mbesave me ju dhonë edhe kështu këshilat, cilat në ju kanë hëmë punë pasaj? Për disa kanë ngua, disa. Pikirajnë për shpërpjetit. Për çfarë këshille mendon që ka nevojë të rritë Kosovës? Për të rritë Kosovës ka nevojë për këshilla për me nejtë në vendin e vetë, amë që me nejtë kërse të rrugët e vogle. Ti a i jep këshilla familjarve apo nipave apo mbesave që me u shkollu ose me nejtë në vendin e tyne? Po ju jep këshilla me nejtë në vendin e vetë, më shkollu, edhe me jetë për para Kosova, mo. Edhe qeveria dhëtë pak. Më mundu e ju, bashkë që shdo. Penzionet e vogla, rrugët e vogla, i kajtë tani linja po shkojnë. Në shkojnë zinëgjirë? Po, të i dhe pletë në shkojnë, s'ka këtë kur gjonë. A me ndonë që nëse kishin qëndru të rritë në Kosovë, kishme u përmirësu situata në Kosovë? Po, me pas nejtë të rritë në Kosovë, edhe ma keq i shkonë se shumë i shimë bu, shka me bu dhëmë. Ku se qeveria, së merë mos a kërgjohë. Do të qeveria me më bëmë. Tani të rrit afruhen. Po shë qaj, për me ne në venin e vetë është mas mirë, po tash njërë në kushtet nuk janë njërë të pa punë, shamë për morë, mora dhe ka me qërkullu të shka, jam e shku, me ikë, jam e me ne në duru unë. Ku po mendon se është problemi? Ndoshta te hapësira, mundësia në Kosovë? Po nuk ka, kërkon. Do të dhe tjetër. Veç me nejtë në vendin e vetë? Me nejtë në vendin e vetë a mos ka, se mos zdinë qka me hangër, qka me pijë, të qysh me jetu e s'ka rrenë. Kush mundët, kush mundët, rrenë edhe hajtë. Oho, me konë veç një, po ka me qindra këshilla. Po të rego ma një, se dy. Masë pari më usiel mirë. E tana ka këshilla shumë tjera. Mi respektu respektimin, matë vjetrin, matriun, fmiun, kleshtë. Tjetër qëfar këshilla, si më dhonë sa të mi respektu. Me qindra këshilla ka. Duhet mas pari me i këshilu prind, fëmijë, si duhet më këshilu me këta tjertë.
Dhe më thonë, këtë është varët mas pari të prindi, pas andaj të këta tjertë. Po për të rritë të cilët po e zgjedhin me u largu nga Kosova, pra ta, kina i këshilë specifike? Nuk e di, ata e dinë si cili punën e vetë, po e kam po në shta ma mire dhe dojnë mu largu, po une nuk jëmë për me u largu atë. Edhe ashtu nuk jena shumë, jena pak, duhet me najtë këto. Keq mirë këto duhet me najtë. Këto. Nuk kam thonë këtë guri për shonë mas rëndin në venin e vetë. Kur kush nuk dënë ma shumë si sa i joti këto. Tregëm, qëfar këshile me ndonë që ka nevoj të rritë e Kosovës me ja o thonë? Për të rritë e Kosovës është një këshil shumë e madhe, shumë një interes komtar që mos lëshohet vendi, sepse arsye e madhe, sepse toka e hujës mund me bu e jonja, po vetëm Kosovë është toke jona, mos i marim lakmi tokave shteteve të përëndimi dhe mërgatës, sepse atje fiton fëmi u kulturë tjetër e krita, sendet mirë, po me tokën e Kosovës duhet të arrujmë tërsi. Qka është edhe një propozim nëse ka mundësi që kreu i qeverijës Kosovës shumë ka premtu, po është e barabart me 0-6 ka realizu për gjeneratën e re që ka mashtru kështu mënyrë më thjeshtë. Me foljen ka mashtru se ne do të zhvillojmë punësime, do të organizojmë gjeneratën e re, të punësohet, të zhvillohet jeta këtë normale, mos të ikin në pështetet përëndimi, sepse mjaft kemi dhonë njerëz, tash po do të mu shkollu komplet në gjenerata e re, dhe me i ka tje me shku me punu në kushte shumë të pështira, më ekstreme, sepse të ne, qeveria e Kosovës dhe kjo, këto delegata asgjon nuk kanë bon për këtë popull dhe për këtë tokë të Kosovës. Qeveria Kurti veç qysh e ka marë, qysh të e ka gjetë, gatshme e ka, asgjon nuk o punuan. Qysh e kalon, ish mbreti Kosovës Hashim Thaqi, qysh e kalon Isa, qysh e kalon Ramushi, qysh e kalon Fatmir Limaj, qysh e kalon Bexhet Pasolli, qysh të e kanë këto të vëvës, mirë po një gjohë, duhet të adinë se të punohet për popull të punohet, për këtë shtetë të punohet. Shka është me rëndësi, është një propozim, një sugjerim nga ki vend, kërkojmë nga Kryeministri Kosovës, mos të prishin raportet me shtetet mike më të mëdha që është Amerika, atje që është shteti më i madh, ka bën çdo send për të na liru nga halkat, nga kthetrat e okupatorit sërb në kohën e Miloševićit. I vetëmi Amerika është me këtë shtetë, ndëse rastësisht, prishim raportet, s'ka kush me na pajtu me Amerikën, me këta shtetet mujnë me lujtë, po me Amerikën valë se qytetarët e Republikës Kosovës nuk janë me Albin Kurtin, por janë me Shqipnien, janë me Washington DC, krejt Kosova është me ti, Amerikë. Përgëm, qëfar këshile me ndonë që ka nevoj të rritë e Kosovës me jam thonë? Po, unë në këtë moment dhe t'ju adresohashe, dhe t'ju thëja, mës ta humbin shpresën, mos të demoralizohen, sepse ditë mira po i vinë Kosovës. Jemi në prapa i kemi një numër të malë të librave. Ndoshta dhe kjo është vetë një këshilë që sa ma shumë të lexojnë libra dhe të shkollohen. Po, kjo gjithsesi, sepse leximi ata i ndihmon shumë, edhe i fisikron, pastaj edhe i bën më të ditur, më zgjuar, po thamë, mos të ngutën që të dalin jashtë, sepse ditë mira vërtet po i vinë Kosovës. Në qëfar aspekti po mendon që ditët e mira po vinë? Po unë, dhe më thënë, po nisëm nga jo, sepse më thënë, kemi një udhëhecie cila po mundohet, dhe më thënë, edhe president, edhe qeveria, po mundohen, që thuat, që ta bëjnë më të miren. Mos të demoralizohen për me kështu, nështë për vështërsit e qastit, sepse jonë do vështërsit e qastit, po ajo mos në dekurajon, sepse nesër dhe të bëhet mirë. Këshilla fantastike morëm nga qytetarët, ndërkohë është rada e Beatriz Culaj, që shekë mësua e më në bëjë, në përme është të e prezentu pashtimisht.